Me valët lozonjare që përkëdhelin bregun, ajo preku dashurin. Një qast të vetë mu panë sy ndër sy, u puthën, u dehen, të dy. Nga Piro Minella Milona. Jeta e çdo njeriu është e lidhur me atë dashurinë e parë që shpesh është e trishtueshme dhe e veçantë. Jeta për të ishte oaz. Oaz ku freskohej dhe kishte gjetur atë që kishte ndëruar gjithmonë. E të gjithë kemi provuar këtë dashuri. Dashur pa dashur. E kemi kaluar në një periudhë të hershme të rinisë tonë të parë. Ka shumë që e kanë shijuar dhe sot të tregojnë aq bukur si kujtimi rrallë, që nuk e kanë më, që e kanë breng në shpirtin e tyre të pafajshëm. Ka shumë që edhe sot lëkunden si varka në mes të detit, me dallg pa e ditur fundin ku do të çojë kjo dashuri. Dhe në fund, disa që e shijojnë edhe sot atë lumturi, atë simfoni të jetës së tyre. Me qindra këngë janë kënduar, vargje pa fund dhe rjeshta të zjarrt janë thurur dashurisë, por përsëri dashuria mbetet mister e pabesueshme, shpesh herë pakapshme. Këtë mendonte këtë mëngjes ulur në rërën e lagur, ku trupin valët lozonjare ja përkëdhelnin kudo, atë dhe bregun e detit. Era e letë trazonte natyrën dhe përplasej në fytyrën e saj si fllatë pranveror, shpërndante aromën e trëndafilave të kuq që i donte aq shumë. Ato të cilat nuk i mungonin në çdo takim. Ashtu mendonte, përpiqej të rikthehej në kohë, të rigjente vetveten e saj, të hynte në lëkurën e dikush me plot gjallëri, të rinisë së saj të parë. Ky frymëzim i ardhur këtë mëngjes, aty buz bregut. Ajo ripreku përsëri dashurinë e humbur, e pa në sy, u puth me të, u deh nga aroma e dashurisë, preku ndjenjat e saj, u rrënqeth thellë në shpirtin e saj, e atëherë kuptoi se magjia e këngës së dashurisë së parë e mbante akoma të robruar. Dashuria për të, edhe pse me largësi fizike, përsëri kishte qëndruar besnike. Zemrat e saj, kur ndërherë i përkisnin atij dhe vetëm atij. Ajo ndjenje fuqishme kishte ndihmuar të tregonte në rritje personalitetin e saj, duke mos u ndalur për asnjë çast. Se këtë kishte ajo gjithmonë para syve. Besnikërinë ndaj dashurisë së saj dhe personit që e dashuronte aq fuqishëm në bregun matandetit të panë. A do të rezistoj dashuria e tyre në tërë këto dallgët e jetës më të fuqishme se dallgët e këtij deti në këmbët e saj? Ajo do të ndodhë të riqet nga bukuria e një trëndafili. Ashtu pa vetdije. E ka marrë në dorë dhe vetëm ka ndjer aromën e tij dehese dhe nuk e ka ndjer fare atë dhimbjen e fshehtë të gjëmbave që e kanë shpuar për ta koputur atë trëndafil. Por a do të rezistoj vallë? Apo me kalimin e kohës kur shumë gjëra veniten, vjen një moment që edhe vetë dashuria venitet. Mos vallë dashuria e saj është si ky trëndafil i bukur dhe i freskët në këto momente që i mban aromën e tij, por me kohën që kalon, thahet dhe harrohet. U çua ngadalë me sytë e përlotur nga malli, e përcjell nga flladi i lehtë i detit dhe valët lehtë, e përshëndetën duke depërtuar kudo në trupin e saj të bukur, plot hire, dhe zun vend në shpirtin e saj.